Mbretëresha, jo vetëm për popullin e thjeshtë, për këdo, ishte simboli i dashurisë, i mirënjohjes, tu ka një adhurim qarëzakonshëm për mbretëreshën dhe përfshirë dhe mua, nuk e besoja, gjithmonë mendoja që jo, mbretëresha do bëhet më mirë, edhe pak më përpara, kur jam takuar me miqë, qofte edhe në shkollë me prindrit, po e diskutonim dhe asnjë nuk e pranonte që mbretëresha është mbase në ditët e fundit. Ne gjithmonë kishim shpresën që të bëhet më mirë. Kjo tregon që është shumë e vështirë për ne me e pranu dhe perceptu humbjen e mbretëreshës. Qartë, duke